Skema e garancisë sovrane duhet të rishihet, kështu u shpreh kryedemokrati Lulzim Basha gjatë një takimi me biznesin në Nikël. Pasi akuzoi se qeveria ka braktisur sipërmarrësit, Basha kërkoi një strategji më konkrete për rimëkëmbjen e ekonomisë. Sipas tij, 6 muajt e ardhshëm do të jenë akoma edhe më të vështirë. Prandaj duhet që nga garancia sovrane të përfitojnë në mënyrë të ndershme të gjithë ata që kanë nevojë dhe po të them që nevojat 6 muajt e ardhshëm për shkak të krizës ekonomike do të jenë edhe më të larta se sa 6 muajt e para të pandemisë. Të rishikohen kushtet e garancisë sovrane. Kryeopozitari premtoi se me ardhjen e Partisë Demokratike në qeveri biznesi nuk do të zvarritet për të mbijetuar, por do të punohet për rritje të ndjeshme. Prioriteti numër 1 për mua dhe për Partinë Demokratike është mbështetja sipërmarrjes, sepse po nuk mbështetem sipërmarrje nuk ka punësim. Synimi jonë është ju të merrni frymëlirisht, të ndjeni një ambient miqësor, qeveria t'ju krijojë kushtet në një ambient miqësor. Dhe mundësisht dorën e qeverisë ta keni këtu shpatulla. Edhe nëse s'bëjmë dot aq sa ç'bëjnë qeveritë e tjera, të paktën ta dini qeverinë do ta keni në krah, nuk do ta keni kundër, sepse shumica dërmuese e ndërmarrjeve shqiptare mezi po mbajnë kokën mbi ujë. Na fat gjatë, pas 25 prillit, ne do të kemi instrumenta të veçanta për të ndihmuar eksportin e prodhimeve të sipërmarrjes shqiptare, asaj që quhet Made in Albania. Për Bashën, rënja e ekonomisë nuk është për shkak të tërmetit dhe pandemisë, por prej keqqeverisjes.